Kujdesi i Allahut për m'u pendu mëkatari. Habitesh vëlla. Natën thirr, ditën thirr. Kush e bën kët i falen gjynahet. Shiko për shembull, a të bën përshtypje që ky kujdes? A të bën përshtypje që ky kujdes? Edhe sa e shfrytëzon ti kët mundësi në raport me kët kujdes? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush thot 100 herë subhanallahi wa bihamdihi i falen mëkatet edhe në qoftë se i ka sa shkuma e detit. A është kujdes? A është kujdes që? Shiko me çfarë aktiviteti minimal arrin domethënë çfarë, çfarë fitore. Ai po kujdeset për gjynahet e tua, sa shkuma e detit, na themi, hajr ishalla.